Mëngjes Anvisa të dashura, jemi takuar së bashku edhe sot në këtë ditë re për të qëndruar në këndin e kuzhinës për pak minuta, ku edhe sot do të marrim një sugjerim nga Shef Titi. Mirëmëngjes Shef Titi, mirë se dëgjoj. 15, 20. 15 minuta për afërsisht. Minuta sa kemi? Për receta juaj. Kemi një recetë të veçantë sot, që është një kombinim i prosciuttos me kakalez deti dhe me orizin jasemin. Okay. Gjitha këto bashkohen dhe bën një tash e quajtur SFR. Që do të thot? Stir fried rice. Okay. Ose special fried rice. Në Shqip mund përkthehet një pjatë me oriz e veçantë. Mund ta quajmë risotto, s'ka lidhje fare me risoton, por është një kombinim i të gjithë ingredientëve që kemi këtu në tavolinë. Atëherë, për të prezantuar është bizelia që do shkoj edhe e ngrirë, unë e kam shkrirë, ishte e ngrirë, do shkoj me orizin. Kam po thuaj 3 çorek speci të kuq, shumë pak speci djegës, prosciutto që do përdorim gjysmën e kësaj prosciuttos, rreth 80 gram, kam rreth 80-90 gram karkareca, qep të njom, e veçanta është vaj susamit, që ambisat mund të zëmësojmë me vaj vegetal, ose vaj misri, një kokër vez, urdhër dhe salsa sojës. E veçanta është që është opcionale, për t'i dhënë sa më shumë aromë kineze, është erza 5 star, është një erës me 5 yje, dhe është quhet pa fjalë, duhet thjesht të ndjeni aromën, nuk e ditë aromën. Është një aromë që ka 5 ingrediente të ndryshëm që janë të gjithë kinezë. Erza. Mizotron kanella. Është e papërshkruar. Okej, mund të shtojmë këtu në një perime tjetër, si karotën, por unë s'do ngarkoj sot recetën, po është zgjedhja e amisave, në çik brokoli, diçka jeshile, diçka portokalle, diçka të kuqe, pra patatet të ëmbël mund të shtojmë në formë kubiku, kështu që është zgjedhja e amisave. Unë kam specin e kuq, të cilin do ta pres në këtë mënyrë. Si që kemi thonë gjithmonë, në të copë zatë mënyrë. Farat dhe këto pjesët e brendshme. E brendshme. Po pati speci djekës fara, është okej. Po këto farat e speci të kuqë të ëmbël, do t'i eqë. Nërsa kemi filluar nga puna, le të përcillim edhe sot një falënderim për kompaninë Avex që ka mësuar shumë prej produkteve që ne kemi pjesë të realizimit të recetave tona, por edhe ju mund t'i bëni tuajat të dashura Ambisa dhe gjithashtu Ekomarket që është një supermarket i cili është i plotësuar për çdo nevojë të Ambisave që të kenë mundësinë të zgjedhin në kuzhinat e tyre atë që u duhet për realizimin e recetave. Ne kemi prerë në rripa të hollë, në pjesë të imta sot këtë specë. Mund të presim si risotto, që i presim 4 ore, por në rripa rrët 2-3 cm. Një spec është mjaftueshëm. Unë kisha më pak si një spec, për arsye se ishte speci goxha i madh, që që mund eshte të i kjetë pjesën që përmane dhe farat. Asi bëhet fjallë, farat nuk do t'im pjesë e recetës. Kjo pjesë këtu është pjesa që do t'i japi. Në të shihem pikante kam përshtypjen. Nga aq pak do të shkaktohet ajo ndjesia pikante shumë e ndjeshme në këtë recetë. Tashti, s'kemi më spec djekës, s'duket më. Vetëm kur të provohet në recetën e përfunduar, në shije. Okej. Duhet të nërgoj farat,
që mund të interferojnë ke shija. Okej, okay. Ata është gjysmën e pancetës. E pancetës. Përja e saj do të bëhet në kubik të vegjël apo njësoj se speci? Në kubik. Okej. Okay. Ti ishte aq e thjesht. Do ta bëja si specin, por duhet të skuqet. Në kubik se i shkon për 7 krekalecit. Dhe bizeles. Okej. Okay. Edhe karkaleca do të priten sot. Do t'i humbasi forma e tyre. Nuk mund t'i lëm shumë të gjatë. Në njëri që është i vogël mund të mbesi aty. Gati dhe karkalecin. Kemi përgatitur pothuajse gjithçka sepse ka mbetur qepa e njom. Ka mbetur qepa e njom. Dhe pret në formë cilindri. Okay. Si që thashtë më parë, të vajnë në sosamët, dhe amisat mund të zëvënsojnë me vaj vegetal. Veza. Veza do rrihet. Vetëm një kokë. Një kokë vezë. Pakrit. Vajnë të dhe. Duke sikur gjithçka ne kemi përgatitur tashmë, pas pak do të zhvendosemi tek këndi i gatimit, atje ku tek soba jonë ne do të realizojmë edhe recetën e ditës së sotme, të pjatë me oriz që do të jetë speciale. Po, të shkretën, shishir që më duftove. Do të kalojmë tek soba. Fiks fare. Për zhvendosemi. Ma lezove mendin. Më duhet një lukë vaj. Ja ku na hynë në punë me njëherë një prej produkteve më të rëndësishme të kompanisë Savex, vaj Alti, se cili është pjesë e pandashme e recetave tona. Shpeshherë e kombinojmë me gjallë. Orizin jasemin, çudo? Po. Me qëra fjala, amisat punë përdorin çdo lloj orizi aziatik, stërgjash, i cili është oriz i përshtatet kësaj recete. Okay. Do duhet luga jote? Mirë, si luhet, lutem. 2 sekonda do të jo ta skuq, po ta nxe. Sa të nxehet orizi. Dhe do hedh për 250 gram oriz, do hedh 500 ml ujë. Okay. Kam zgjidhur një tenxhere të vogël për të bërë këtë mas, pra sot kjo recet është për të treguar ambisave se si mund të bëjmë orizin e veçantë kines në kushe të shpisë. Okej, okay, ujnë të lutëm. Gjysëm litri ujë. Ndërkohë do t'a lëmë pa krip, sepse kripa do të shkojë për pjesën tjetër, apo? Kemi goxha krip në salsën e sojës, kemi gëgja krip ke receta që do të gatuajmë ke tigani wok. Okay. Shumë punë për të bërë. Duhet vaj susamit, ka më shumë se një luk vaj këtu. Vedëm nëse do në duhet dhe përdorim dhe tjetërën. Atere, do më afrosh karkalecin e dedit, që i cili është i gjallë. Okej, ne prem pak më parë ato dhe nuk e lamë si herët e tjera ashtu në formën e thithi lestare.
për këtë recetë, të cilën ne duhet ta përshtasim sa më mirë me originalen, që është një oriz kinez i sjellur në një mënyrë shumë speciale. Ne sot po përshtatemi për ta realizuar atë edhe me shijet tona shqiptare. Siç tham pak më parë, nëse ambicave ju mungon vaj Susan, ato mund ta zëvendësojmë atë me vaj vegetal, por gjithashtu bëni mirë që mos ishni këto pjesa kryesore të recetës. Brenda mësive mund të konvertojnë çdo lloj, siç thash, perimet mund të shtojnë, mund të heqin sipas dëshirës, mund shtojnë pak mishë të ëmbël, mund shtojnë pak brokoli. Pancetën lutem. Panceta është edhe me pak yndyrë. Kështu që yndyra e pancetës me vajin Susamit që na japin e uni pak zjarrin. Në 1/4 e fugjis gazit. Speca të tullu? Rada e speci të kush, në të cilin ndodhet edhe speci djegës. A i pak speci djegës, që nëse do të konsumoj ashtu i vetëm, i pak kombinuar me diçka tjetër, do të kishte një efekt, nuk e di. Orizi është duke zier avash-avash, do të ullë dhe pak. Do mundohem që të dyja gatimet, si ku ke tigani wok dhe ke të nxera që po zihem orizin, të marrën në njëtën kohë dhe atëre mund të themi se ja kemi rritë për qëllimi. Kjo për hirë 3 minutashet. Salcën e sojës të dëmë, po më duhet dhe i lukë, mas një lukë salcë sojë. Një lukë gjela. Një aftë shkash. Dë bësh gati urdhërën të lukëm. Oke, një të urdhërën. Pra, një gjysëm lukë qaj me urdhër të bluar ose një dhe një telpi urdhër. Kjo varet nga masia e telpi të urdhërës. Aroma që shkryuar është fantastike, një kombinimi gjithka e që tash mundovet në tigan, karkalecat, prosciuta, gjithashtu specifikuj që ushtua e mëtej edhe hudra që ërdi në ranë, salca e sojës ka bërë të vetën, duke shtuar edhe shien e kripës në këto masin e përgatisin. Një ka pak. Kemi gati. Atere, këtë ka pakur, do të bëjtë mundur që gjithë ingredientët në tjetë do të relaxojmë. Ndërko, duhet përdor tiganin wok tjetër, i cili është me pak vaj. Do shtoj dhe pak i ndyrë nga vaj ullirit, do shtë njësëm luke. Radhër e ka veza. Vezën e kemi rraur pak më parë, një kokor mjaftu e shumë për këtë recetë sotme. Këtë i gamë në nëndzejet shumë shpetërin. Këtë që të kemi shumë kujdesë. Vazhdojmë me vezën. Kemi shtuar kokrën e rrahur. Të vezës. Në cila është kujsh me njerë? Tigani është me spesor shumë tolë edhe në zetë shumë shpejtë. Pra, veza do është 3 sekonda është të bërë. Stopën e kemi fikur ndërko. Qepët, rrëdëm. Qështë i kemi me zjarë të figur,
vetëm ndërsin e siganet, përzim qepën, me vezën. Tu do edhim shumë pak krip, shumë pak. Ok, falimderi Rudina. Me vezën do eqim në janë. Atere, erdi rada bizelis. E shtojmë direkt tek orizi. Pra deri në këtë moment, për realizimin e kësaj recete, ne kemi përgatitur gjithçka veç e veç, ku pas pak do duhet të bëjmë dhe kombinimin e dorë dhe alternimin e të gjitha shijeve dhe kombinimin e gjithçka që kemi kaluar, perimet apo karkaleci, panceta dhe gjithashtu edhe veza. Të gjitha gati veç e veç ato. Edhe orizi është i bërë gati. Dalim për një minut me zjarë të figur të relaksohet bashkë me bizelen dhe avulli që është i kryuar nga zesia e orizit. Orizi ka pyrë gëgja ujnë në kënëja odhëm dhe është rritë në gëgja. Ndërko, këthemi ke tigani janë në vokë, ku kemi pak salcë, soje, që kam vetur aromën e pancetës, aromën e krakalesit. Gjithë shka duhet perfekte. Duhet gjithë ashtu. Do bëjmë përzirën përfundimtare të gjithë qëfa ne gatuam. Ke voku nëmër një, që kemi bërë vezën me qepën, bizelin me orizin jasemin. E përdor këtë emrin e oriz jasemin, për arsye se është, mund të them, mbreti i orizit. Për guzhinë kineze. Atëherë, për para se të bëj bashkimin, do më duhet të erza që për drejt ashi, po flisnim për guzhinë kineze. Ajo me pesyje. Pesyje. Do përdorë majën e lugës. Shumë pak, pra të shtojnë. Shumë pak. Imagino sa e fort duhet jetë. Êshtë... Unë ndiva në aromë, në fakt, por... Êshtë shumë e fort. E kemi që për zjarin. Orizin. Së bashku me biserezin. Shumë e nëzirë. Tani duhet pak kujdes, sepse kombinimi të gjithave, ato janë të nxehta dhe kështu që mund të rrezikosh. A të lëm pak oriz që ta numërojmë sa kokë ta ka? Shikoj si. Shikoj, shikoj sa i shkrifët është. Me gjys lugë vaj. Apo një lugë vaj. Kujtojmë pak kripën, sepse kripën e kemi të salca e sojës. E, mund të edhim prap pak salcë soje. Pra, për këtë recetë kemi përdorur 250 gram oriz. Të dhe aroma. Më duket vetja, sigur jam prap në China Town. Ti e një nga personat më të dashuruar me kuzhinën kineze që unë kam njërë në jetën time. Dhe në fakt, do shta kjo të ka bërë të realizosh ka shmirë dhe të sjellësh në Shqipëri. Êshtë një kulturë që të le shumë breza. Momenti për të shtuar vezën së bashku me qepën e njëmë. Dhe vezën me qepën e njëmë. Përzirja për fundimtare. Atere, momenti final. Okej. Të shohim se sa do të na përshtatet kjo pjatë kineze me shije tona, se sa do të mundim të shijojmë orizin e realizuar në mënyrë kineze, duke e bërë, mund të themi pilaf për ta përshtatur më mirë me shije tona. Po është pilafi me qanë. Okej. Ere. Edhe. Salcoje. Mindu salcoje. Si tash? S, F, R. Êshtë emri shkurëtër. Special? Special fried rice. Pra është një riz shumë i veçantë. Ta shumë se i veçantë. Shumë i veçantë për bërësit
siç t'i tregova gjatë gjatë gatimit, kryesorët ishin erza me pesyje kineze, kakalec, pancet. Okay. Dhe speci kuq, ne specin jam kurioz të shoh se sa pikante është bërë me atë specin djegës. Le të shohim pra këtë pjatë, sa speciale është. Më një herë nuk kuptoj. Shumë e shijshme. Herë dytë do të thotë që do të morë dhe një lukë për tret, të t'i japësh notën. Shiko, ke filluar ta shpeshtosh këtë taktikë pune, kështu që në mirë të përshëndetemi me teleshikuesin këtu dhe mund të vazhdosh qetë pastaj. Miqtë të dashur, kjo është receta për sot. Faleminderit që na ndoqët, ju uroj një realizim të recetës sa më të mbarë. Shumë i përshtatshëm për shijet tona. Mirupafshim. Mirupafshim.